Qytetarët ofrohen te Mantelbardhët për të mësuar për shëndetin e tyre, ndërsa shënohet dita botërore e zemrës. Argumentohet që edhe vendi ynë është pjesë e shoqërisë demokratike evropiane, thot Mejreme Bajqinovci nga IKSHPK. Ne, si institut, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, me qendrat rajonale të shëndetit publik në gjitha rajonet e Kosovës, me qendrat e mjekësisë familjare ku sot i kemi këtu, e bëjmë shënimin e kësaj dite. Qytetarët sensibilizohen edhe përmes fushatave ndërgjegjësuese që të parandalohen sëmundjet e zemrës. Për këtë arsye vetëm duhet me ditë kujt duhet me ju drejtu, nëse ka ata simptome që na zakonisht e drejtojmë edhe e cekëm në materialet tona se duhet me shku te mjeku familjar, pastaj mjeku familjar e udhëzon ku duhet me shku. Të gjithë së bashku të kujdesemi për shëndetin e zemrës dhe ashtu të bashkuar të i kontribuojmë këtij misioni global për të parandaluar dhe mbrojtur qytetarët nga sëmundjet e zemrës, thon Mantelbardhët. Kurse në shenjderimit të ditës ndërkombëtare të zemrës, në orët e mbrëmjes, objekti i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik do të ndriçohet me dritë të kuqe.